Jo. Joa. E, besoni vëneni kështu. Po ndoket as temës po ka nevojë me fol. Aso kam pihet. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, i nderuar. Mirë se u gjej. Si jeni sot? Mirë, mirë, po të me thonë mirë që më po. Faleminderit shumë, pavarësisht gjendjes shëndetësore, vazhdimisht jeni me ndrimin e dytë, telefononi, mundoni të japni mendime, komente, vlerësoj jashtëzakonisht shumë, zotri Osman. Faleminderit të të shtë. Sa fëmijë mendoni se duhet i ketë një çift sot në Kosovë? Vëlla, me qef e kisha pas një 10. Po e kam me 10 fëmijë. Ani nuk paske pak, tre nuk janë pak. Korona nataliteti. Duhet me kontribu për këtë vend në mënyra të ndryshme. Mjeku në mënyrën e vet, polici në mënyrën e vet. Edhe ne si familje sigurisht të rritemi. Faleminderit shumë që ishe ndrim dy, të përshëndes. Faleminderit.